Për juve, o Allah ndihmon. Amin. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtëve të Shenjt, o Zot, ndihmon. Amin. Por tani është luftra më e madhe, që 15 vite, klanët, politikët e ndryshme, familjare, në ndanë nga vllau. Sepse të gjithë jemi vëllezër. Jetoj dhe veproj në diasporë me shumë bashkëdhëtarë dhe intelektual kemi formuar një alternativë për juve e cila bazohet në fakte. Ku është siguria në Ramje? Ku është shëndetësia në Ramje? Arsimi në Ramje? Kultura në Ramje? Ekonomia në Ramje, sporti në Ramje, ardhmëri, ju jeni ardhmëri. Këto segmente janë të domosdoshme në fushën e juaj. Fusha ku jetoni është e infektuar në një faktor negativ, standardi shpejt, -250 euro, në ndë serialet, televizori, mediat e gabushme, në ndëre digitalizmi, kompjuterizmi, interneti, nën katër modelet, kafanat e ndryshme, të gjitha këto kanë shkaktuar që ne të jetojmë në një fushë të infektuar. Kosova është e juaj. Erdhni, mos prit të paguani për ardhmërinë tuaj. Erdhni. Mos prit. E juaj është ardhmëria. Ju falënderoj. Thank you.